Po me Arjan Konomin si ke marrë dhënjet këtë periudhë? Si? Ah, Bisha ka, okay. bisha ka. Nuk kam komunikim, e kam si që s'kam asgjë personale me atë. Kaq. Nëse shihesh dhe ndeshesh diku, nuk përshëndetesh? Nuk jemi rastis. Shpresoj mos të rastisim. Ose kam problem gjithsesi, por që Fal, di natyrë që fal. po, fal. Është një defektet e mia, por që.